Ndonjëherë njerëz shumë të ndryshëm bëhen miq. Ju ndoshta njihni disa miq të mirë që nuk kanë asgjë të përbashkët. Por më tepër ata janë aq të ndryshëm sa nuk kuptohet se si u bën miq në radhë të parë. Çuditërisht, ju mund të gjeni shembuj të tillë jo vetëm tek njerëzit, pasi edhe kafshët e bëjnë një gjë të tillë. Ka pasur shumë miqësi të pazakonta në histori, dhe sot do të flasim për disa prej tyre. Përpara se të fillojmë këtë video, bëjini subscribe këtij kanali dhe klikoni ikonën e ziles që të njoftoheni për çdo video të re që ne postojmë. Luani dhe qeni. Për shembull, qeni Ebi ka një shok shumë mbresëlënës. Ai ka putra të mëdha dhe është një luan, i cili ashtu si Ebi jeton në Parkun Ekzotik të Kafshëve GW dhe është thjesht i çmendur për këtë mik. Por Ebi nuk është i vetmi qen që luan me grabitqarin e frikshëm. Luani i do ata të gjithë. Kjo bande pazakont ha së bashku, lëpi njëri tjetrin, vrapojnë pas njëri tjetrit dhe luani luan me qent ashtu siç bëjnë dhe ata, dhe ai nuk i lëndon në asnjë mënyrë. Edhe pse qent e vegjël duken si një meze e lehtë për luanin, ai nuk i kafshon asnjëherë. Megjithatë, ai nuk është aq miqësor me të gjithë. Ky luan nuk lejon askënd në kafaz përveç qenve të tij. Kur kujdestari duhet të nxjerrë qent për një kohë, grabitqari ankohet me trishtim derisa miqtë e tij lejohen të kthehen. Luani, tigri dhe ariu. Disa njerëz janë krenarë që janë miq me dikë gjatë gjithë jetës së tyre. Rezulton se kafshët e bëjnë këtë gjë gjithashtu. Ariu i murmë amerikan Balu, luani afrikan Leo dhe tigri bengalit Shere Khan dikur u shpëtuan nga një bodrum i errët ku mbaheshin nga pronari i tyre. Kafshët ishin në një gjendje të tmerrshme dhe oficerët e policisë që i gjetën i dërguan grabitqarët e vegjël në një streh jo fitimprur se kafshësh, ku stafi u shqeu kafshët e plagosura e të raskapitura dhe përfundimisht ato u ndan. Në fund të fundit grabitqarë të tillë thjesht nuk mund të jetojnë së bashku në natyrë. Duket mjaft logjike, por kur kafshët u ndan, të gjitha u dobësuan, u trishtuan dhe madje refuzuan të hanin. Atëherë njerëzit e kuptuan se sa e rëndësishme ishte lidhja mes të treve. Si rezultat, luani, tigri dhe ariu vendosën së bashku në zonën e tyre të rrethuar, ku mund të hanin, flinin, luanin dhe madje të përqafonin njëri tjetrin. Fatkeqësisht në vitin 2016, pas 15 vitesh miqësi, treshja e humbi luanin. Leo u diagnostikua me kancer të pashërueshëm, kështu që tani vetëm Balu dhe Shere Khan mbetën. Delja dhe elefanti. Në shkurt 2008, Fember, një elefant 6 muajsh mbeti jetim. Studiuesit të cilët panë elefantët e egër shpresonin që Fember të gjente një nënbirësuese, por kjo nuk ndodhi. Kështu u vendos që foshnja të dërgohej në qendrën e rehabilitimit të kafshëve të egra Shamuari, në mënyrë që njerëzit e mirë të mund të kujdeseshin për të. Por kur Fember u transportua dhe u rrethua nga njerëz, u bë qartë se kjo nuk mjaftonte. Elefantët bëhen shumë të shqetësuar kur mbeten pa prindrit e tyre dhe Fember nuk bënte përjashtim. Ai nuk pranoi të hante dhe humbi shumë peshë. Për të shpëtuar kafshën, ai u prezantua me një dele të quajtur Albert. Në fillim këta të dy nuk u morën vesh. Elefanti ndoqi kafshën e çuditshme duke u lërir kërcënueshëm, por shpejt kurioziteti e pushtoi. Menjëherë pas kësaj, Fember dhe Albert u bën miq të pandar. Më e rëndësishmja, foshnja e elefantit filloi të hante përsëri. Megjithatë, kishte arsye për shqetësim. Stafi i kopshtit zoologjik kishte frikë se Fember do të vendoste që edhe ai ishte një dele dhe do të imitonte trupin e saj. Por ndodhi e kundërta, ishte Alberti që filloi të kopjonte Fember. Për shembull, duke ndjekur shembullin e elefantit, Delia po hante gjethet e shkurreve me gjemba të akacjes. Fatkeqësisht, si në rastin e treshas grabitqare, edhe kjo histori nuk ka një fund të lumtur. Në moshën 2 vjeçare, elefanti filloi të përgatitej për një jetë të re në natyrë. Kështu që të dy miqtë u ndan. Ata jetonin ende afër, por të ndarë nga njëri tjetri, në mënyrë që Fember të mund të përshtatej me jetën jashtë rezervatit. Për fat të keq, në mëngjesin e 5 shkurtit 2010, elefanti vdiq papritur për shkak të problemeve me zorët dhe nuk arriti të kthehej në natyrë. Kali dhe qeni. Qent janë krijesa mjaft miqësore dhe në internet ka shumë shembuj të ndërveprimit të tyre me kuajt. Por kjo histori që ndodhi në një ferm kuajsh në Ontario është vërtet e veçantë. Një qen roje me emrin Titan kishte frikë nga kuajt. Kjo derisa një ditë takoi një mëz të quajtur Indi, dhe në atë moment diçka ndryshoi në kokën e qenit. Ai filloi të lëpij kalin e ri duke e mbrojtur, dhe kur Indi u sëmur, ai nuk mundi të qetësohej dhe Indi ja ktheu dashurinë qenit gjithashtu. Qeni mësoi se si të ecë me shokun e tij duke ditur ta udhëheqë atë me litar. Edhe pse nuk është e qartë nëse Titan e kupton se ai dhe Indi në të vërtetë u përkasin specieve të ndryshme, të dy patjetër që e duan shumë njëri tjetrin.
macja dhe ariu. Duhet ta dini se futja në një kafaz me një grabitqar, qoftë luan, tigër apo ari, mund të jetë kërcënuese për jetën, veçanërisht për një krijesë të vogël si macja. Prandaj kur vizitorët në kopshtin zoologjik të Berlinit vunë re një mace të zezë me një ari në të njëjtin kafaz, ata u tmerruan. Tragjedia dukej e pashmangshme. Por befas, ariu shprehu interes për të ftuarin me gëzof. Kafshët nuhatën njëra tjetrën dhe, me sa duket, arritën në përfundimin se mund të shkonin mirë. Ky ishte fillimi një miqësie të mahnitshme dhe shumë të ngushtë mes këtyre dy gjallësave të ndryshme. Dhe kur miqtë duhet të ndaheshin për pak kohë për shkak të rindërtimit të kopshtit zoologjik, ata e patën mjaft të vështirë. Macja ulej pranë kafazit të ariut gjatë natës dhe stafi i kopshtit zoologjik kishte frikë se ndarja mund të ndikonte në shëndetin e kafshëve. Për fat të mirë, riparimet përfunduan shpejt dhe ariu me macen u ribashkuan, dhe që atëherë ata kanë qenë bashkë. Breshka dhe hipopotami. Kur valët gjigante të tsunamit goditën bregun Kenyan në vitin 2004, një hipopotami quajtur Owen dhe tufa e tij ishin shumë afër ujit. Owen ishte shumë i ri në atë kohë për të shpëtuar dalgëve së bashku me të afërmit e tij. Kështu ai u bllokua në shkëmbind koralor. Fatmirësisht të nesër me banorët e fshatit më të afërt e ndihmuan duke përdorur rrjetat e peshkimit. Duhet të ketë qenë vështirë pasi një hipopotam peshon shumë. Gjithsesi u shpëtua dhe u dërgua më pas në një vend për kujdesje, sepse ata nuk mund ta linin kafshën e vogël në natyrë. Në park nuk ishte hipopotam, por Rowan gjeti një mik shumë të papritur, një breshk gjigante mashkull me emrin Mozi. Disa ekspertë besojnë se Owen, duke kërkuar për nënën e tij, u tërhoq nga forma e rrumbullakët e guaskës së Mozi dhe ngjyra e saj kafe, e cila i ngjante asaj të një hipopotami të rritur. Megjithatë, breshka nuk donte miq dhe e injoroi Owenin në fillim. Por Owen doli të ishte një djalë i vogël kokfort dhe në fund akulli u thye. Mozi u dashurua me të voglin dhe ata u bën të pandashëm. Ata hëngrën së bashku, shtriheshin së bashku në një pellg, flinin pranë njëri-tjetrit, adoptuan zakonet e njëri-tjetrit dhe madje u shfaqën edhe në disa libra. Fatkeqësisht, kur Owen u bë shumë i madh për të ndërvepruar në mënyrë të sigurt me Mozin, një njësi e veçantë u ndërtua për hipopotamin, ku pranë tij u vendos edhe një hipopotam femër. Mozi u kthye në guaskën dhe në jetën e tij të zakonshme dhe të ngadalt. Demi dhe qeni. Pitbull terriers shpesh konsiderohen ndër qentë më të frikshëm dhe më të rrezikshëm në botë. Kësaj race atribuojnë vepra të ndryshme të tmerrshme dhe disa njerëz preferojnë të shmangin ata. Vështirë se dikush mendon se një qen i ashpër mund të jetë i butë dhe i lezetshëm, por del që mundet. Chance ishte një qen që nuk ishte pasur kurrë një jetë të lumtur. Ai u ble në një treg dhe u mbyll 24/7 sepse pronari i tij nuk mund të përballonte sjelljen e kulushit. Megjithatë, Chance u shpëtua në kohë dhe u dërgua në një qendër ku takoi Weasley, një dem të ri. Demi ishte abuzuar gjithashtu nga njerëzit dhe kishte shumë nevojë për kujdes. Çuditërisht, këta të dy gjetën rehati tek njëri-tjetri. Duket se në fillim, qeni mendoi se Viçi ishte një race pazakont qensh, sepse ata ishin afërsisht të së njëjtës lartësi. Por edhe kur Weasley e kishte tejkaluar shokun e tij, Chance qëndroi me të dhe miqësia e pamundur dukej se ishte bërë edhe më e fortë.